Mirëmëngjes, Benjamin. Ka informacione të paktën se kur mund të mbrinë këto vaksina apo detajet të tjera do mbrinë të gjitha një herësh apo do jenë pjesë-pjesë? Përshëndetje Esmeralda, fatkeqësisht akoma nuk i kemi informacione se kur duhet të arrijë vaksina kineze për të cilën nënshkruhet sot kontrata mes Ministrisë së Shëndetësisë dhe autoriteteve kineze, pasi që disa herë Ministria e Shëndetësisë kishte dalë me data dhe premtime se kur do të arrijnë vaksinat Pfizer dhe ato të mekanizmit COVAX, kësaj radhe është përmbajtur dhe i vetmi premtim ka qenë se do të vinë shumë shpejt. Mbase sot gjatë nënshkrimit do të mësojmë edhe ndonjë datë konkrete, mirëpo deri më tani nuk ka një gjë të tillë. Dihet se do të jenë vaksinat e para që do të arrijnë në maqinën e veriut dhe duke marrë parasysh se vaksinat e mekanizmit COVAX janë premtuar për në mars, dihet pak a shumë se vaksinat kineze duhet të arrijnë deri në fund të muajit shkurt. U fol në muajin janar se do të kishte edhe një sasi vaksinash që do të merreshin nga Serbia, vaksina Pfizer. Çfarë po ndodh me ato? Tashmë është ka përcyer kjo gjë për shkak të pengesave birokratike, nuk do të mund të pranohen vaksinat si donacion nga Serbia, kishte edhe paralajmërime për donacion nga Bullgaria e kështu me radhë, mirë po donacionet nga fqinjët nuk do të mund të pranohen për momentin për shkak të pengesave birokratike. Megjithatë, autoritetet e maqinisë së veriut besojnë se me këtë kontratë që po mbyllin me kompaninë kineze Sinopharm, do të kenë vaksinat të mjaftueshme për fillimin e procesit të imunizimit dhe mos ndërprerjen e këtij procesi për shkak se ashtu siç do të konsumohen vaksinat kineze, do të fillojnë të vinë edhe vaksinat e perëndimit, sidomos nga sistemi COVAX, siç e përmenda, të premtuara janë dozat e para në fillim të muajit mars, vaksinat të prodhuara nga prodhuesi AstraZeneca, mbi 100.000 vaksina që duhet të arrijnë në dërgesën e parë të sistemit COVAX në fillim të muajit mars. Sipas planit, çdo vaksinim do të marrë rreth 10 minuta dhe do të filloj pra në përqendrat e shëndetit publik. Tashmë qeveria ka një listë të qytetarëve të cilët janë në grupet prioritare dhe do të filloj të kontaktohen sa po të plotësojnë kushtet për fillimin e vaksinimit. Vaksinimi do të bëhet vetëm në Shkup apo edhe në spitalet të tjera? Besohet. Jo, edhe në spitalet dhe në qendrat rajonale, pra në gjithë territorin e vendit. Nuk do të ketë një vend qendror, siç po ndodh në Shqipëri, do të jetë procesi shpëndar në përgjitha COVID-qendrat dhe qendrat e shëndetit publik në gjithë vendin. Pra do të pacientët do të kontaktohen nga mjekët tam dhe do të shkojnë në spitalin më të afërt për të marrë vaksinën. Besohet të vaksinohen nga 2000 deri në 2500 persona në ditë dhe sigurisht pas kalimit të 21 ditëve do të thirrën edhe për vaksinën e dytë për të përmbyllur kështu procesin e imunizimit për një person. Po, faleminderit shumë Benjamin.